Të që ka, e di mirë ki se sa kundërshtar ka, edhe unë i kam thënë, Po mirë, unë ja ma, prek- unë e di më Klajt, unë ja unë e prek di, po familjen thu- Osh Nazarit, kam thënë, ora, unë ja prek familjen Osh Nazarit, nuk ndodh, Elmajo 1, Osh Nazari 2, ti 3, James Bondi 4, nuk ndodh me ja prek familjet, dakord, këtë ta Okej, kemi më qartë. Klajt, ti thuj aty Tjerë, që të po kam të falni pak, Ol, Thuj tjerë që dalim vetëm. po. tjerëve që ja u kishajt gratë, e që Ma kanë ka dallim shaj për njerëz. tortin kanë rënë qafë, o shok. Kush të ka rënë qafë? Fabio Lala të ka rënë qafë ty? Bravo që e përmene, trujtë zoti që e përmene. Ka rënë Që se qafë ku Fabio Fabio Lala. Lala ty? Okej. Që të ka Tani, rënë qafë zoti- Fabio Lala? Që të ka rënë qafë Lacioni ty? Atë më gjash pak, mërte, ata ja fol, atë bësh pyetje më radhë, atë bësh sikur. U është sem, nuk më Le ushtron të dot ti përgjigj, mos a, e fol, 6 milionë. Po gjon një herë, më shok, se Po tjerë s'ka lidhje miliona do ai po rri me ty o vllai këtu po s'po i llogaritën miliona tu, po rri me ty ball për ball, po të the përgjigje, po jep përgjigje. Po jo, S'ka po i lidhje ka bën miliona gjithë to në hosim ke drejt, po unë s'mund t'i them se mi të ke drejt, o shok, se ka semi milion, Po o s'ka vlla. lidhje ke drejt o vlla, se Sa s'ka ki po drejt, po Për vlla? vetën time. Ti Jo drejt ti, s'kam. çka po Jo s'kam drejt une. Fabio Lala, Po Fabio çka Lala, e ka thënë prej neve, vlla, tregom çka e ka thënë prej neve. am pyetur ti. A duhet me të kërku falje diçka? Të kërkoj Jo, jo, falje, s'po, se- s'u kërkoj falje fare. Po, atë çka e ka thënë? Am bënë pyetje. Am bënë pyetje për Fabio Lalën e re, se ti se Po ke na fare. pyetje. Po, Fabio Lala para kur flem rrugën doli e tha, për historinë time doli e foli në live para TikTokut, i thoshin njerëzit pse se ndihmo filanin, sepse Fabio Lala më njeh personalisht, nuk më njeh TikTok. Mu. Dhe Fabio Lala tha nuk e ndihmoj, tha se ka shit një ghost TikTok, tha, e nuk e ka fajin e gocës, tha ka fajin vjen nga një familje shumë e keqe. Foli Fabio Lala, më mori kërkoj falje. A kupton usha kërtova nga komentet, Sa kërkoj vjet ka falje. ky muhabet? Sa vjet ka ky muhabet? Unë një as një vit s'ka. Një vit, jo një vit, një vit e ca ka, nuk e di sa ka fik. Se di o vllai, se kam gjë. E pata fal une. Edhe pastaj, kur hapa GoFundin, isha me gjithë me Olsi, tha, i pari tha të kontriberi, tha une. Qa boni Nesrit më bëri blok. A kupton? Unë ja fala të qajt me në familjes. Kurse ai Nesrit, erdhi më dha blok. Edhe unë mora hakun. Se ti s'më llogarit e fare mu. Tani unë e di se mundi me më gjyku të gjithë, mundi me majt krahun, mundi me majt krahun njëri tjetrin në për private, mundi me Po, s'ka lidhje krahu fare këtu, o Unë e di Klajda. që këto janë të lidhur njëri, janë të lidhur kret njëri me tjetrin, vetëm unë s'jam i lidhur se unë flas realitetin. A kupton? Por gabimi që ke bë se me mu, a kupton e ke bë ku ka lexu Osh Nazari komentet dhe prishet ti në Po, komente Osh shok, po Nazari. çka gabimi kam bërë, Mirë, vlla? kërkoj Çka falje për atë gabim, tjetër gabim çka kum bë? Gabimi që fole o bishte ti. Se për në mesazh te kre TikToku po ta dhën kari, them fund fare di e mune që do ta aplikoj GoFundin the ti. Se këto po ta dhën karin gjithë. Po se besove kam këtu. Klajt, a di çka është problemi, Klajt? Problemi është që une Ha. me lekët e mia ja u kum shtri dorën shumë njerëzve edhe kanë dash me u dorën, krahun puna edhe jo. krahun tjetër. Okej? Sa GoFundi kam, Ti sa kur ke GoFundi pas kam. nevojë Klajt Kurti, në Londër ti kum qit lekt, se ke pas hall. A qështu? Po. Okej. A ja Po vlen, kërkoj a ja vlen, shumë, a ja po, një sekond, as kom fol me shumë 20-30 mijë herë unë apo më ke prunja 5 mijë herë? Ti sa i ke lypu në ti kum pru? Po shash, unë s'kom kërku shumë, unë s'kom kërku shumë ti për me pas 30 mijë herë, kam thënë Pa 5 marrë mijë herë ti parasysh, kem. pa marrë parasysh, në hallë, Jo, jo, se mos e di kishin ka dhënë shumë, Edhe e kupton. 500 poundshi ka vlerë. Po vllai, kur ke hall Po, tjetër, ka një pound ka vlerë, po ta them. Tjerët kanë thënë, unë s'kam shfryzu. Jo, po se tu merr krahun edhe dorën. Me qenë se, jo, unë thash, shumicës ja u kum dhënë dorën, ma kanë marrë edhe, ka dash ma marrë edhe krahun, po nëse jam budall. Po unë jo. Me pakon budall, ose isha në spital të shmendurve, ose isha diku tjetër. Nuk isha ku jam. Okej. Edhe se kisha Da. të një që kam. Po s'u merr për budall. Ti mundesh me marrë për bamirës, po për budall jo, se për budall merreni Thuja atyne tjerëve, thuja atyne tjerëve që kanë shajt familje që s'kan bën, kanë të qitë dhe bisedat. Ti mos u merr me ta. Po kush ka shajt do paguaj o Klajdo? Ti mos u merr me ta. Ti mos u merr me Kush i hyn hak Ti dikujt? merr Po me thuja hallet e atyne tua. mos ma thy mu, nëse ma ka dhënë një gjë mu ma ka dhënë unë Ti s'kam merr me prek hallet e tua, mos u merr me hallet e tyne. Ata qysh Ora, kanë të bo mirë. llapa llapa, Se do t'ju cili vjen dita me pagun, kohë. pagun mënyrën e vet, është. Niq mos u mërzit. Se cili Ti pagun mënyrën merr me e vet. hallet e tua. Une, pak, shumë, ose aq sa kom mujt, kur ke pas nevojë të kum gjind, ti kum dhënë se e ke pas ashtu rast një ditë, ka ardhë njëri ti ka pru, vërtet ke shku ti i ke marrë të njëri në Londër, Edhe u krye ai muhabet edhe kur ta kum përmend edhe s'më intereson kum thonë hallall të kofshim për çdo herë. Por me dal plajti, mi shajt njerëzit, disa dhe shok mi, tu e përmend emrin tem, Sami kështu, Sami ashtu, Sami ashtu, Sami ashtu çdo njanit, ajo nuk të ka i o, se nuk je fëmijaq, Po këtyre ka- apo adoleshent. Po, po këtyre u ka hije që ju mlidhi gjithë grup në darkë e rrini Po, në ma, live. ti nëse ki diçka me to futu një ka një me to dhe sqaroj, mos i mos i mos thuj, unë nuk kum dal mi dhon Olsit bëthshir se rrin me Klajtin. Ose ta ka bo Klajti kështu, unë nuk i tham Olsit kësi gjana. Unë nëse kom i dhon Olsit diçka, unë ja dham me Ols. Mes me e teje, Ols ti e bëthshir. Shnat. Po shumë bukur, po këtu e ju, a di se, a di se 90% Më një që ta humë sy, ky është shok. A di se 90% e TikTokut bythshima janë. Ha? Por t'jenë unë la kush është bythshima. Ajo ki majt, ajo ki Po majt ti o sen, qirin një dhe, sekond. ajo ki majt qirin Ti dhe, akuzor, bro sen, ti akuzor, ajo ki majt qirin Pret dhe, o sen. si janë bëthshira. Pret pak. Ore, këtu s'kan akuzu asnjë, ty ta kanë akuzu se ke shi Semi, atë ke shi atë Alex Vishen, ta akuzojnë se ke shi Gucci-n. Ata akuzojnë ti më shok, që ke shi Gucci-n dhe Alex Vishen. Mu s'ka dalë ala kush kush më thonë ftyrë. I pari e Po, të interes- Po, jo, po, Klari, gjithë qa thonë se Semi ka shi Alex Vishen dhe ka shi dhe Gucci-n. A Po vajti... ti si interesi, o vlla. Po, nuk Klajt, interesi. Po, pra, ta... Klajt, dëgjoj Klena, Klajt. Ta Po dhoni leja këshill. qa thënë njerëzit, o Klajt, Ta dhoni njerëzit nga këshill. i nati thënë. Po, o vlla. mi më unë po të them. O Klajt, Sho. Klajt. Ore, s'ta thoj këto Jo, si, po, o, s'ta ma si, të o, vita, Klajt, po. Dëgjoj Klena. Po Klajt, ti jetë me mend të njerëz, me mend të komente. Vetëm njerëzit Jo tani, jo, ti, jo, jo, privat, o, vlla, privat, o, O shok, ti privat, zotni, o ti zotni, dëgjoj Klena tash. Vetëm njerëzit ignoranta muj mi u bërsu fjalëve të tilla edhe me dalë këtu live mi Ore, thonë unë ato e gjëra. di, e, po, unë jam të tha, unë e di se ti nuk kishin Dëgjoj, burrë, Klajt, ose. O Klajt Kurti, ti të koke 100% ignorant. Nëse Ja. ti ju beson atyne mesazheve që ti çojnë ata njerëz, Po tash që ti të besojnë, koke o, vlla. Po ti, Po Klajt, ti sot nena, tash Klajt. Po Klajt, i që ta Ta kuptoj. thot, ta thot gja Sami një gja. Klajt Kurti, qysh të kom bo mirë dhe të kom gjind, ma përmen emnin edhe një herë, ki me pas punë me Samin. Si ta dush, o Sem, jo një herë dhe ta përmeni Klajt emrin. Kurti, Klajt Po Kurti, me nuk këta jo që ke mune, bë. nuk jo mune, nuk jo mune rrugaç i TikTokit, Klajt Kurti. Po mirë, Të kom merë, gjind, të oke, kom merë, gjind. a je burti, a je, shë merë, merë Nuk jo syze dhe burrune, hajde, nuk, nuk, nuk jo burrune, nuk jo Okej. burrune. ti, Gjy- hajde Klajt, mu, s'po e kupton hajde çfarë po me thot. Ndiko knena, ndiko knena. Qysh tu kum gjind ty edhe familjes tane, qashtu të vi edhe të bëj dëm. Hajde ma bëj dami, Kurti. po, Po pse kërkon? Kurti, pse o Klajt kërkon- Kurti, Jo, ndiko mo, knena Klajt, Klajt Kurti. tjetër Me një thot, telefonat, zero, me një telefonat të paketoj edhe të çoj në Shqipëri. Me një unë ja telefonat. shi rob më të bukurit, kush bë telefonat për mua dhe kush del për mua, unë ja shi rob më të bukurit. Për Ndiko zotin. ndiko Sami, dëgjoj po Për të ko- Sami. Me një Për telefonat, kokë familjes, paketoj edhe jem të çoj në shumë e Shqipëri. kërcënu këto bythësima ti, ti rrejt me Ne. lekë ti kërcënu, jo mua se, Psikopat, për ti je kokë familjes, psikopat, Ti je psikopat. për kokë Klajt. familjes që më shit ka dush tani, gjë mu, po më bën Ti je atë se mua psikopat, se, mos u kthy me gjithë mesazhet e nonës tone që jam ka thonë për ty. Po për Vajzare. ora gjyrë me se ora mësu ti të gjyrë Po, me se shirë, grashë Riur. plaka është është atje. Riur. Ti e mësu. Po ti Riur. ore. Po ti Riur. s'mund e. Po Riur. më mu se e bësh ti me prap, po ti familjen time Po, se Riur, përdor po, do po. për ti. Rriur Po, të Klajt. tham. O familjen Po, time ti Beti se është përdor Klajt, do se ka Riur, bërë Rriur si të tham, mos u kur. shtimi Po, Klajt. të mesazhet e nonës tone që më ka shkru për ty. O Klajt, Jo, po ore, respekton çka- dikush. Ka shkruajt ajo nëse e di se si jam unë. re. O Për e Klajt, ka një shkruajt. sekond. re. O Klajt, një sekond. Përvat muti. Një sekond. O shkërdhatje tjerë, o është lysh, O, Klajt, Kosove. I sekond, o Klajt. Mos mos u acro. O është Nazari. Respekt. Ma ke Gjatë. bosh, gjatë gjatë, këtë bosh ma ke ti o bish. Qa borxhet kam unë? Qa të kam Për borxhet? kokë nanës ma ke bosh tjere. Po mirë, a do gjosh Vetëm guxoj ai, vetëm guxoj me na i kishtu në për Londër, o është Lazari për kokë të nanës, për zotit të të bën fer Klajti derisa ti të përplasësh me mua, për kokë të nanës. ere. Do Pasha. bëhesh mu fer? Po, për kokë të nanës e bishë. Çka ku ke lexu mesazhet Po ti? tani ti e shoh Se se s'po ti të marr vjen vesh, inat, valla. o Çi bish. ku kam lexuar, që kam Ti kam vjen lexuar. inat, po, ti vjen inat o bish, po unë nuk jam Alex Visha, a kupton, as Gucci, as tjetri, as O tjetri. Klajt, o Klajt. ti Unë jam Klajt bo qa Kurti, dush me- ki jam mësu me shi njerëz në dyth në duken. O Klajt, edhe ti mos bësh, ma ti mund shëmqi. bësh gjë këtu, ti mund bësh çfarë dush me punët e tua, valla. Oj, Se ata thamë troshë bish, sjellja jote, a Po gja- sjellja ime, sjellja ime, pse pse nuk i pse nuk i pranon ti 100 një sjellje të mia të mira që të kam respektuar, ai ai Qa më ajo ka më nuk respektuar, pa të thujti, më qa më ka Po respektuar? çka ka pas mundësi më Klajt? Çka kam pas mundësi e kam bë për ty? Pse si pse s'thu, pse s'thu këto ti po thu, pse bona unë i gabim, ë? Oh, po 100 të mira që bona unë. Po qa, Ku janë? ore, gabim, Ha, pra, po, ai gabim ai është gabim. vëlla. As as nuk është gabim. gabim, po, ajo nuk është- servilizëm, ose se ke boti, nuk ka gabim, o Po qa vlla. servilizmi, po qa servilizmi vëllai. Po për kot nëna servilizëm, o shok. Po vëllai, servilizëm ti edhe E ku shumë truja tjerë ti, këtu. se as ti s'ja ka thënë të vërtetë, se gjithë e dini që ke Gjë, akuzuar se gjë. ka shi Alex Ti, Vishtën, edhe ka shi Gucci. O Klaj, o Laj, o Klaj, do Po jo, re, dini gjithë ju, edhe s'ja thoni asnjani. O, o Klaj, do ty ta tha tani në sy që të ka nimu 1 milion herë. Edhe shumë njerëz këtu i ka nimu, sa ani e mu s'ka nimu. Për çfarë të si Unë se kam, unë se kam shajt, Po o çfarë vlla, ti civilo, ka po çfarë ti ti ka civilo? boj ka nimu njerëz mos na shajt o bir. Unë thjesht maj respektin që mu më ka respektu, e kam respektu, kaq. Unë s'kam nej servilizëm, o vlla. S'kam asnjë lloj gjë unë këtu është. Mu s'm ka nimu Sami si ka nimu ty, o vlla. As si ka nimu shumë tjerë këtu, që ju ka fal ka 30, ka 50, ka 100, ka 200, kupton? Mu s'mi ka dhonë shumë. Se po të mi kishte dhonë po, do thosha mi ka dhonë, o vlla, Allah ja bof zoti, e du fort, normal që do ta maj deri në fund. Se më ka nimu, se një njeri që nimo, normal që do Po ta ti maj. tjerë mos e çka ka shkruajt plaka ime, ka shkruajt plaka ime mos më me të nxjerr mesazhet e bir. A O kupton, Klajde, ka shkruajt. Muhabeti është se tjetri tha, tjetri tha ta mor. Tha të kam nimu, tha, si të kam nimu me zemër të mirë, tha mos më detyro me të bo keq. Kaq, ti tani Ka mos i çfarë bëj keshi çfarë më të bë morti, se çfarë shema të bëj keq. Vëllai, po tani çfarë keqi të bo, po po i bone ti, po e shajte ti tjetrin, po e ofendove ti tjetrin që të ka dhënë bukë, normal që ta bën të keqin. Ta kupton? Ta bën ta bë të keqin, sa i ka dhënë bukë, siç ti jep bukë, ta ta bë ta heq edhe të keqin. Mu, s'ka mu ndonjë me bë keq, mu me bë keq, po ka lidha i bir nana i bir kur si bë keq mu. O Klajd, gjo këto. Ore, vlla, keq të bëdhe i kalama, o Klajd. I kalama ta bë të keqen. Fute pak kështu fute. Ore, ore aty këtu ishte ai, unë u futa se përmendë emrin se s'desha më u fut fare. Okej, fute pak kështu një pak se punën e familjes pak, se ja kam thënë ja privat se më duket se pa e O kërkon e. Klajdo, o Klajdo, gjo vlla e ta.